Ju përshëndes të nderuar shikues, duke ju kërkuar ndjes për këtë ndërprerje të sinjalit që patëm deri pak momente më parë, por rikthehemi, jemi drejt për drejt me Osman Stafën, do të lidhem tani live për të bërë një përmbledhje të asaj se çka ndodhi përpara Bashkisë së Tiranës në protestën e organizuar aty. Osman, të përshëndes. Nisida, përshëndetje përsëri. Në fakt, aktualisht protestuesit e opozitës dhe ata mbështetës të kauzës së mbrojtjes së teatrit kombëtar janë ende përpara Bashkisë së Tiranës duke bërë thirrje detyre ndaj institucioneve të drejtësisë për të hetuar Erjon Veliajin, pasi ata shprehen dhe besojnë se kryebashkiaku i Tiranës ka pasur dieni sa i takon çështjes së kompanisë 5D e cila ka përftuar tendera në mënyrë abuzive nga Bashkia e Tiranës, jo vetëm kaq, por i bëjnë thirrje edhe kryebashkiaku të Tiranës, sepse moralisht ai duhet të japë dorëheqjen sa kohë institucione apo drejtor të ti të kësaj bashkie kanë vjedhur para nga taksapaguesit kryeqytetas. Aktualisht situata është shqetësuar pak, pa çka se vetëm përpara disa minutash protestuesit për të tretën herë hodhën molotov në drejtim të Bashkisë Tiranës, pra të hyrjes kryesore të Bashkisë Tiranës. Siç e shikoni, edhe forcat e policisë shtetit janë shtuar në numra, pa çka se nga momenti i fillimit të hedhjes molotovëve, punojësit e policisë janë vendosur në 3-4 radhë. Dhe si duken edhe nga rreshti i dytë dhe i tretë janë punojësit të cilët janë specializuar për këto situata, pra forcat Shqiponia dhe ato të ndërhyrjes së shpejtë, të cilët janë vendosur rresht duke bërë një mburoj për para hyrjes Bashkisë Tiranës. Me njerë nisi pas një deklarate të Tedi Blushit, këshiltar i Partisë së Lirisë në Bashkinë e Tiranës, i cili kërkoj që të hynte në bashki, dhe me njerë pas këti momenti protestuesit nisën që të hedhin molotov në drejtim të hyrjes, por ndryshe nga herët e tjera, unë do të atregoj këtë moment, operatori unë Elvin Kamberi do të në ndimoj, pra ka një moment tjetër, atëhere ka një moment tjetër ku... Në këto pamje që po shfaqen tani në ekran. Është një moment tjetër kur duket se do tentohet hyrja në Bashkinë e Tiranës e këshilltarëve të bashkisë, pra është ky momenti i dytë i cili ka ndodhur edhe në protestat e tjera që janë zhvilluar, ku ka tentativat këshilltarëve të opozitës të cilat kërkojnë që të hynë në godinën e Bashkisë së Tiranës, duke vlerësuar se kjo është një detyrë e tyre legjitime dhe u takon me ligj që ata në një ditë pune, siç është e premtja, të mund të hynë brenda godinës së Bashkisë së Tiranës. Por në fakt, nga njëra pra derë e bashkisë ku hodhën edhe molotovët, kemi parë ditën e sotme që ka një përforcues hekur i cili është vendosur ndryshe nga herët e tjera. Por ndërkohë, në këtë pjesë segment ku ne po vendosemi, e cila është hyrja për autoritetet, gjithashtu punojësit e policisë janë duke u vendosur në radhë për të penguar, pra për të penguar hyrjen e këshilltarëve bashkiak. Po, ndjekim pak momente tani, sepse... Drejtor të lutem, drejtor të lutem, afro. Po, komunikohet me forcat e policisë, është Dorian Teliti, Tedi Blushi, që... Drejtor të lutem, afro. Kërkoj... Në ngoni të ushtrojnë të tyre to. Po, është turp që në zërë ta djemë të përpare. Pas këni fënë si gjirë dhe kësaj derës to. Drejtor, dili para djemëve, drejtor. Po, su fshi pas tyre. Drejtor, na jemi një arsye pse nuk na lejoni të futemi brenda. Dili para djemëve, drejtor. Shikojeni. Shikojeni si gjirë. Drejtor, hajde, drejtor, hajde. O, drejtor. Shikojeni si gjirë si që ka vedosë në kësaj derës to. 4 javë, si gjithës dhe dosë dherën sandej, kësa radhe ka vendosë në kësaj dherën dhe kanë bunkerizuar të gjithë bashkinë e Tiranës. Bashkia Tiranës sot është rrethuar nga zinxhirët e korupcionit, në vënd që zinxhirët ishi në duar e atyre që kanë bërë korupcion. Është e papranueshme dhe patolerueshme që ne këshilltarët e zgjedhur të na mohohet e drejta që në orar zyrtar pune, në ditë pune, të futemi në ambientet tona të qilit bashkiak, për të shtuar detyrën tonë dhe për të takuar qytetarët për hallat dhe shqetësime që ata kanë. I bëj thirrje drejtorit Tiranës, zotit Vocaj, ju lutem afroni dhe na jepni arsyen zyrtare, sepse nuk na lejoni të futemi në ambientet e Këshillit Bashkiak. Duke konsumuar një vepër penale, pengimin e ushtrimit të detyrës, jemi këshilltarë të zgjedhur.